Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërjave më të rëndësishme deri tani. Një orë përpara se Luizin Basha të mbante mitingun përmbylljes në Elbasan, një aksion blici i FNSH-s pas ditën e sotme pranë zyrës së shtabit elektoral të PD-s, solli irritimin e drejtuesit politik të PD-s Gazmend Bardhi, i cili u përplas me efektivët duke ju kërkuar llogari. Efektivët i kërkuan që të mbajë distancë, por Bardhi këmbguli duke ju kërkuar llogari, ndërse në fund i akuzoi se do të mbajnë përgjegjësi dhe ju kërkoi të shkonin të luftonin me bandat. Ambasadorët e BE-s dhe SHBA-s kanë zhvilluar ditën e sotme një takim me presidentin Ilir Meta, ku ka mbetur vetëm 2 ditë para zgjedhjeve të 25 prillit. Në takim, Meta ka deklaruar se presidentët famkeq të dosjeve të Shiaku dhe Dibrës kanë zgjuar aktivizmin dhe ndërgjegjësimin e qytetarëve për të mos lejuar deformimin e votës së lirë. Ai kërkoi praninë e vëzhguesve ndërkombëtar, veçanërisht në qarqet e Durrësit, Elbasanit dhe Vlorës. Futbollistët e kombëtarës së futbollit kanë dalë në mbështetje të Partisë Demokratike dhe Luizin Bashës për zgjedhjet e 25 prillit. Lojtarët shprehen se për të mirën e sportit dhe vendit duhet të votohet PD-ja më 25 prill. Të gjitha videomesazhet e lojtarëve janë publikuar në faqen e tij të Facebook-ut nga kreju i demokratëve Luizin Basha, i cili i ka falenderuar ata për mbështetjen. PS dhe LSI kanë hedhur akuza në drejtim të njëra tjetrës në lidhje me arrestimin e një ditë më parë në Dibër, pasi një makinë u bllokua nga demokratët duke bler vota. Shtabi elektoral i Partisë Socialiste Dibër thotë se personi që u kap me para është punësuar në vitin 2015 nga deputeti i LSI-s Përparim Spahiu, me të cilin ka edhe një lidhje krushqie. Kjo akuzë është hedhur poshtë nga LSI. Kaq për momentin. Ne do të përditësojmë çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që ndiqni ABC. Për lajme më të zgjeruara dhe detaje më të hollësishme, lexo në abcnews.pikal.